7 viktima nga koronavirusi në Itali mbi 230 të infektuar. Në Shqipëri ende asnjë rast të dyshuar rezultuan negativ. Qytetarët hynden në farmaci për maska, drejt fundit edhe dezinfektantët. Meta padit në SPAK e Tilda Gjonaj dhe 2 zyrtarë të tjerë të Ministrisë së Drejtësisë lajmëron fakte dhe prova të reja. Presidenti thirrje për 2 marsin, rilindja më e keqe se koronavirus. Policia infiltroi agent për të zbuluar skemën e bastegjimeve, zbardhen përgjimet. Policët kryen blerje të simuluar tek organizatorët e lërave të fatit. Bashkia shton taksat, por ul shërbimet për qytetarët në Tiranë. Ankohen bizneset dhe banorët janë të papërballueshme. Vučić tregon ultimatumin Bashkimit Evropian për Serbinë, njojë e Kosovës në këmbim të integrimit. Të nderuar teleshikues, për mbrëma e përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Radio Televizionin Ora. Shqipëria nuk ka ende asnjë rast të konfirmuar deri më tani me koronavirusin. Sipas task forcës së drejtuar nga Ministria e Shëndetësisë, 8 raste të testuara nga ISHP kanë rezultuar negative. Këtë të hënë fluturimet nga Italia drejt Rinasit kanë vijuar normalisht, pavarësisht kontrolleve të shtuara. Ndërsa prokuroria ka nisur hetimet për mesazhin e alarmit të përhapur në rrjetet sociale pikërisht për virusin. Me evidentimin e rasteve të prekura në shtetin fqin në Itali me koronavirusin e ri, edhe Shqipëria ka marrë një sër masash të cilat i prezantoi në mbledhjen e task forcës në aeroportin e Rinasit. Që në nisje të mbledhjes, Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manesiriu ritheksoi edhe një herë se në vendin tonë nuk ka asnjë rast të konfirmuar me koronavirus, por pritet rezultati për një të dyshuar. 6 raste të cilat janë analizuar nga Instituti i Shëndetit Publik kanë rezultuar negative. Pavarësisht kësaj, në aeroportin e Rinasit situata paraqitet normale. Vetëm gjatë ditës së hënë, 14 avion kanë zbritur nga Italia. Pasagerët e mbërritur kontrollohen për temperaturë nga stafi mjekësor. Vetëm dje janë çekuar nga ne dhe ju shmatur temperatura 2803 pasagerëve. Mbyllja e kufinve me zonat e prekura nuk është një opcion, por për opozitën masat e marra janë të pamjaftueshme. Ndaj pas takimit me ekspertët, Lulzim Basha kërkoi një plan të detajuar. Ky plan duhet ndahet dhe shpërndahet me qytetarët në mënyrë që qytetarët të informohen për masat që duhet merren. Të vihet në ndihmë më të rrezikuarve. Duke qenë se infeksioni nuk shfaqet me njëherë, duhet krijuar një mundësi, një regjistër i personave që vinë nga zonat e infektuara. Përhapja e panikut tashmë është një mision që ka angazhuar edhe prokurorin. Një hetim ka nisur për një mesazh të shpërndar përmes rrjeteve sociale. Goca, se po më shkruan te motra tash, vjera e motrës time, punon është mjeke, punon në spital. Pasi alarmi që përcillej ishte fals. Po ashtu monitorimi ka nisur edhe për rrjetet sociale apo deklaratat mediatike. Përhapja e koronavirusit në Itali dhe shtimi i viktimave i ka detyruar qytetarët të drejtohen farmacive për të pajisur me maska dhe dezinfektues. Të hënën në farmacitë e Tiranës raportohet një mungesë e theksuar e këtyre produkteve, ndërsa çmimi i tyre është disafishuar. Ndërsa në shkolla, sipas nxënësve, ka patur mungesa, edhe pse prindrit thonë se nuk do t'i privojnë fëmijët nga mësimi. Përhapja e koronavirusit me shpejtësi në Itali gjatë ditëve të fundit është përcjell me frikë nga qytetarët shqiptar. Farmacitë në Tiranë deklarojnë se kanë mungesë maskash dhe dezinfektantësh, pasi gjithë materialet në gjendje janë shitur, edhe pse çmimi i këtyre produkteve është rritur. Sot kanë ardhur me çmim të lartë. Kjo është për shembull 10.000 lekë këtu për shumë kohë, se s'ka pas as kështu janë. Gjatë paradites së hënë, vetëm në njërin farmaci janë shitur rreth 50 shishe alkool etilik, një kërkesë kjo jo e zakontë në ditët normale. Vetëm sot, alkool në dezinfektant dhe mbi 50 që tani këtu herë. Vetëm sot. Vetëm sot. Mas? Frika nga korona? Ç'është bëva kë? Panik ka edhe mes nxënësve në shkolla, pasi prindrit shprehen se pavarësisht frikës, nuk mund t'i lënë fëmijët pa mësuar. Kemi frikë, po s'ka pas, deri të shti në lajmërim në gjë. Përderisa nuk është dhënë si mund ta lënë në shtëpi fëmijën.
ndërsa nxënësit deklarojnë se në klasat e tyre këtë të hënë ka patur mungesa. Në fakt kishte një 3 mungesa, 12 ka 6. Një nga këshillat e OBSH-s është shmangja e ambienteve të mbyllura dhe ato me popullim, si lokalet apo restorantet. Mes ditën e së hënës disa nga këto ambiente ishin thuajse bosh, por ka edhe nga ata që qëndrojnë me maska. Ka shkuar në 6 numri i viktimave nga koronavirusi në Itali, ku 3 të vdekur janë shënuar vetëm gjatë ditës së sot. Meritje ka patur edhe të numrit të infektuarve që ka kaluar mbi 230. Autoritetet italiane kanë bërë me dije se kanë lokalizuar ndërkaq pacientin 0, i cili dyshohet se ka bartur virusin në Itali. Gazetaria Alba Kepi do të na raportoj tani më gjërësisht nga Roma, lidhur me të rejat më të fundit. Alba, përshëndetje. Si është gjendja aktualisht në Itali? Ne konfirmojmë viktimën e 7, sapo është konfirmuar edhe nga autoritetet zyrtare, është një person 62 vjeç. Të 7 viktimat kanë të përbashkët se kanë qenë pacient me patologji të ndryshme, pa pacient kronik. Numri i të infektuarve ka arritur mbi 230 dhe tashmë virusi është shtryer në 7 rajone italiane. Janë rreth 27 milion italianë të përfshirë në të ashtuquajturën zona e kuqe e infektuar nga epidemia e koronavirus. Masat janë ekstreme, por ka dhe mjaft probleme për sa i përket qarkullimeve të njerëzve nga veriu drejt jugut, pasi janë bllokuar të gjitha linjat e kurrëdhore dhe ka vonesa mbi 4-5 orë. Alba, të pyes, ka të dhëna për shqiptarët që jetojnë atje, mes tyre ka ndonjë të infektuar? Ka pasur një alarm të rem pasi një shqiptar cili udhëtonte nga Verona drejt Avelinos ka pasur shenja e koronavirus, por mbas analizimit të tij ka rezultuar negativ. Duhet të thënë se në zonat e infektuara jetojnë mjaft shqiptar, pasi është një nga zonat më produktive të ekonomisë italiane, por deri më tani nuk ka asnjë informacion të saktë nëse ka shqiptar të përfshirë apo të infektuar. Padyshim ka shqiptar të bllokuar në ato zonë të cilat është izoluar. Mirë, të falenderoj për këtë lidhje të drejt për drejt Alba Kepi nga Roma, ndërkaq investitorët janë duke kërkuar për asete të sigurta pas përhapjes së koronavirusit jashtë Kinës. Të hënën çmimi i arit u rit me mbi 2%, ndërsa bursat morën goditje të rëndë. Në mënyrë të veçantë nga koronavirusi janë prekur kompanitë e fluturimeve dhe ato të udhëtimeve. Çmimi i arit arriti nivelin më të lartë vitet e fundit pasi frika nga prapja e koronavirusit po i shtyn investitorët drejt një vendi më të sigurt për paratë e tyre. Të hënën, çmimi i arit u rit me mbi 2%, një nivel i paparë nga viti 2013. Çmimi për një uncë arriti në $1,678.58, ndërkohë bursat europiane ranë me 3% në nisje të javës. Goditjen më të keqe mori indeksi kryesor i Milanos, që ra me 4% të hënën. Italia po ndeshet me shpërthimin më të madh të koronavirusit në Europë, ndërkohë qeveria ka marrë masa drastike duke blinduar zonat ku ka shpërthyer epidemia. Indeksi industrial Dow Jones në Shtetet e Bashkuara ra me mbi 900 pikë brenda pak minutave pas hapjes së tregut të hënën, ndërsa investitorët u përpoqën të investonin në asete më të sigurta pas rritjes së rasteve me koronavirus jashtë Kinës. Indekset e Frankfurtit dhe të Parisit gjithashtu shënuan rënje me mbi 3%. Në mënyrë të veçantë nga koronavirusi janë prekur kompanitë e fluturimeve dhe të udhëtimeve. 3 prej operatorëve më të mëdhenj të Britanisë, EasyJet, TUI dhe British Airways, pësuan rënje të kuotave të tyre me 12, 9 dhe 7% respektivisht. Air France gjithashtu raportoi humbje. Presidenti Meta kërkoi sot pjesëmarrje masive në atë që ai e quan beslidhja e 2 marsit. Sipas tij, murtaja rilindje është më e keqe se koronavirusi. Deklaratën kreu i shtetit e dha pas padisë që dorëzoi në SPAK ndaj ministres së drejtësisë Etilda Gjonaj. Në reagimin e saj, ministra tha se është e gatshme të përgjigjet jo vetëm në SPAK, por edhe publikisht. Dhe rreziku më i madh për pyetjen tuaj është murtaja që quhet rilindje, jo socialistët. Faleminderit. Kështu ju përgjigj presidenti i Republikës Ilir Meta, pyetjes nëse protesta e 2 marsit do të përbënte rrezik për përhapjen e koronavirusit. Deklarata e presidentit u bë pas daljes nga prokuroria e posaçme antikorrupsion, ku dorëzoi kallëzimin e dytë për emërimet në gjykatën kushtetuese, kësaj here për ministren e drejtësisë Etilda Gjonaj. Ne po vlerësojmë ndërkohë provat të tjera që disponojmë dhe që po na vinë dhe persona të tjerë të përfshirë për të quar deri në fund shpartallimin jo vetëm të kësaj tentative të grushit të shtetit, por edhe të gjithë përpjekjes për të finalizuar
grushtin e shtetit. Meta tha se dorëzoi personalisht në SPAK kallëzimin për ministren e drejtësisë Tilda Gjonaj dhe 2 zyrtarë të ministrisë, të cilët publikisht i akuzoi si pjesë e një strukture të organizuar që po tentojnë grusht shteti në Shqipëri. Mbrojtja e kushtetutës dhe integritetit të gjykatës kushtetuese është sot detyrë mbi detyrat për çdo shqiptar të ndershëm dhe patriot, dhe në radhë parë është kryedetyra dhe misioni i presidentit të Republikës. Kreu i shtetit shoqërohej nga 3 këshilltarët e tij, ai i sigurisë Bahri Shaqiri, ai juridik Bledar Dervishaj dhe ai i medias Tedi Blushi. Kallëzimi i dorëzuar në prokurorinë e Tiranës i ka kaluar për kompetencë SPAK-ut, ndërsa po hetohet nga prokurori Klodian Braho. I menjëhershëm ka qenë edhe reagimi i ministres Gjonaj, e cila shprehet se është e gatshme të përgjigjet në SPAK, por edhe publikisht. Teksa kërkon nga Meta respektimin e institucioneve të reja, deklarat që ka gjetur reagimin e zëdhënësit të presidentit, i cili e konsideron edhe falsifikatore edhe krenare. Kryeministri Rama mori pjesë në samitin e Bergjit që zhvilloi punimet në Londër, ku edhe njëherë mbrojti mini Schengenin ballkanik si një nismë që do të krijojë shumë lehtësira për qytetarët e Ballkanit. Në të njëjtin panel ndodhej homologu i Kosovës Shkurti dhe ajo e Serbisë Brnabić. Nga Londra, ku mori pjesë në samitin e Bergjit, kryeministri Edi Rama gjatë fjalës së tij vuri theksin kryesor tek mini Schengeni dhe jo tek projektet që duhet të prezantonte për të përfituar investime. Në të njëjtin panel ku ndodhi edhe homologu i Kosovës Albin Kurti dhe ajo e Serbisë Ana Brnabić, kryeministri shqiptar e quajti nismë të suksesshme mini Schengenin, pavarësisht se deri më tani ka marrë dakordsinë vetëm nga Beogradi, Tirana dhe Shkupi. Until 2014 we never ever. Deri në vitin 2014 nuk ishin ulur kaq lehtë me njëri tjetrin, pa armë, pa urrejtje, pa gjakderdhje për të folur për të ardhmen. Natyrisht kemi probleme për të zgjidhur, por ne jemi duke punuar së bashku dhe duam të ndërtojmë së bashku të ardhmen e fëmijëve tanë. Nuk bie dakord me termin mini Schengen. Nuk është as pak mini, pasi ne jemi nga më të gjatët në rajon. Është një hapësirë rajonale ku bëhet fjalë për 4 liri televizjes. Edhe në Londër, shefi i qeverisë shqiptare foli për zhgënjimin që solli vendimi negativ i tetorit, për sa i përket çeljes së negociatave, ndërsa pranoi se Brukseli ka të vështirë të kuptojë politikën shqiptare. While in the EU integration process we had to face Përsa i përket procesit të integrimit, jemi përballur me shumë zhgënjime. Kroacia është në një farë mënyrë agjenti në Bruksel dhe në të njëjtën kohë edhe përkthyesi në Bruksel. Natyrisht është më lehtë të na përkthesh neve Brukselin se sa të na përkthesh neve në Bruksel, por ajo që është e rëndësishme është ndërtimi i autostradës Ballkani Perëndimor, Bashkimi Evropian. Në fund të fjalës së tij, Edi Rama nënvizoi edhe disa nga projektet për të cilat Shqipëria kërkon investime, siç është aeroporti ndërkombëtar i Vlorës, paqe dhe investimet hidrike. E marta është paralajmëruar si dita kur do të nisë lëvrimi i pagave të prapambetura për naftëtarët e Ballçit dhe punojësit e në stacionit të Poçemit. Këtyre të fundit u kanë premtuar 6 paga dhe shkëputjen nga varësia e uzinës, por punojësit thonë se nuk do dalin nga greva pa marrë 27 pagat e prapambetura. Tashmë greva ka hyrë në ditën e 12, ndërsa agjendja shëndetësore e punojësve është përkeqësuar. Këtë të hënë grevistët mbajtën zi për Artan Voshtinën, i cili ndroi jetë pas protestës së të dielës në Fier. Disa agjente infiltruar kanë arritur të zbulojnë të gjithë skemën se si funksiononte grupi prej 115 personash në veprimtarinë e palishme të lojrave të fatit. E ndjekim. Grupi 115 arrestuarve si Basteggjin javën e shkuar është zbuluar nga policia nëpërmjet infiltrimit të agjentëve të saj, të cilët kanë kryer rolin e lojtarëve të basteve. Këta agjentë autorizuar për veprimet e tyre edhe nga Prokuroria e Tiranës, duke u hequr si klient, kanë mundur të depërtojnë brenda rrjetit që organizonte lojra fati dhe të zbërthejnë skemën e plot se si vepronte ky grup. Ndërkohë që paralelisht Prokuroria me vendim gjykate kishte nisur përgjimet e personave të përfshirë në këtë aktivitet. Bazuar në një dokument të provave dhe fakteve të mbledhura nga policia e Prokuroria, bëhet e ditur se agjentët e infiltruar kishin kryer blerje të stimuluar të krediteve nga shteta si Elvis Mulaj, i cili rezulton të jetë dhe një nga organizatorët kryesor të grupit.
Në bazë të provave gjithashtu evidentojnë dhe disa prej bisedave të gjetura në telefonat celular, të cilët sipas akuzës provojnë aktivitetin e palishëm të lojrave të fatit. Në telefonin e të arrestuarit Sotion Boneci janë gjetur biseda ku ai kërkon klientëve që të hapnin një llogari bankare me 5 milion lekë dhe 5.000 euro për ushtrimin e këtij aktiviteti. Në një tjetër përgjim të prokurorisë evidentojnë bisedat të shtetasit Renato Sejtlari, i cili interesohet për të mos arrestuar 2 shtetas të shoqëruar më parë në komisariatin e policisë numër 2 në Tiranë, të cilët janë proceduar në gjendje të lirë për lojrat e fatit. Ky shtetas gjithashtu kërkon vendimën e një avokati që të marrë telefonat e të arrestuarve që të mos ju sekuestrohen. Policia i ka sekuestruar këtij shtetasi një telefon të cilin ai nuk ka pranuar ta hapë për t'u kqyrur. Këta shtetas kanë dalë para gjykatës për t'u njohur me masat e sigurisë lidhur me akuzat e organizimit të lojrave të fatit. Të dielën dolën 30 arrestuarit e parë, ku gjykata la në burg 16 prej tyre. 9 të tjerëve ju caktoi detyrim paraqitje dhe 5 në arrest shtëpie. Këtë të hënë pritet të jepet vendimi dhe për 87 arrestuarit e tjerë. 2 muaj kohë ka dhënë gjykata prokurorisë së Vlorës për të plotësuar dosjen për tentativën e dyshuar të trafikimit të mbetjeve të rrezikshme nga Italia. 3 të arrestuar u lanë në burg me afat, ndërsa 3 të tjerë do tetohen me mas më të lehtë sigurie. Mbi të 6 rëndon akuza e parashikuar në neni 171 të kodit të procedurës penale për trafikim të lëndëve të ndaluara. Vendimi u prit ashpër nga familjarët e të akuzuarve, ku një grua pësoi gjendje të fikti. Bashkia e Tiranës ka vendosur në mënyrë të papritur rritjen e taksave, duke argumentuar me kostot. Por për vetë banorët dhe bizneset, një veprim i tillë është i padrejtë. Madje sa i përket gjelbërimit, ata theksojnë se shërbimi që marrin kundrejt asaj që paguajnë për bashkinë nuk janë në pozicion të barabartë. Më 26 dhjetor të vitit të shkuar, Bashkia e Tiranës ka vendosur rritjen e taksave, ku më e rënda është ajo e gjelbërimit, duke rënduar më shumë biznesin e vogël. Ky veprim i përsëritur në kryeqytet ka sjell pa kënaqësitë e vet banorët, të cilët theksojnë se me të ardhurat që kanë, veprime të tilla janë të papërballueshme. Po na rëndosën ne jemi pensionista, edhe me sakrifisi më rrimi pagu. Tani të larta janë, se pa punësi kemi. Jemi të sëmur me gjëra. Se si përballojnë dot, po? Takset e bashkisë janë për ne, sidomos për shtatë tonë, janë shumë të larta, sepse unë 150.000 lekë pension kam. Por pavarësisht asaj që duhet të paguajnë me detyrim, qytetarët janë të pakënaqur me shërbimet. Jo vetëm ata që banojnë në qendër të kryeqytetit, por edhe ata në periferi i bëjnë thirrje veliajt për reflektim. Taksa, unë veçanti flas për taksën e banesave. Që është kjo taksë banese, kur ti nuk më ke dhënë certifikatin ke 30 vjetë. Pse duhet ta paguja taksën? Ta paguja afrofe për qeftat? Ja nuk e kuptoj, kush janë shërbimet që ofroni, se di çfarë shërbime që ofroni. Atje ujti është, po prapë unë për vete nuk kam ujë. Janë disa fshate që nuk kanë ujë. Ne i paguajmë taksën. Një nga taksat që ka ndryshuar duke u rritur nga 15 deri në 64%, është ajo e gjelbërimit. Bashkia argumenton rritjen me koston e përpunimit të mbetjeve dhe koncesionit të inceneratorit. Banorët në Tiranë duhet të paguajnë për gjelbërimin 5.760 lekë, në fshatra nga 1.150 lekë deri në 2.300 lekë. Shuma shkon nga 414.000 lekë, 115.000 lekë dhe deri në 69.000 lekë dhe 53.000 lekë në varësi të llojit të biznesit. Janari i këtij viti ka shënuar një rritje të ndjeshme të numrit të shqiptarëve që kanë udhëtuar jashtë vendit. Sipas Instatit, numri i shqiptarëve që kanë dalë jashtë është rritur me 17%. Rritje ka psuar edhe numri i të huajve që kanë hyrë në Shqipëri. Pavarësisht situatës ekonomike, janari i këtij viti ka shënuar një rritje të ndjeshme të numrit të shqiptarëve që kanë udhëtuar jashtë Shqipërisë. Instat ka publikuar të dhënat e fundit për lëvizjen e shtetasve në Shqipëri, ku konstaton se daljet e shqiptarëve jashtë vendit në muajin e parë të këtij viti janë rritur me plot 17% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2019. Në total gjatë janarit kanë dalë jashtë Shqipërisë 531.065 shtetas shqiptar, por në këtë raport Instat nuk përcakton se cili ka qenë qëllimi i këtyre vizitave jashtë vendit të shtetasve shqiptar.
Rritje kanë pësuar edhe hyrjet e shtetasve të huaj që kanë vizituar Shqipërinë gjatë janarit. Krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, Shqipërinë e kanë vizituar 249.461 shtetas të huaj, çka ka shënuar një rritje me 19.1%, krahasuar me janarin e vitit 2019. Natyrisht edhe në këtë muaj janë polakët ata që frekuentojnë dhe vizitojnë më shumë vendin tonë. Sipas këtij raporti, ndër vendet që kanë hyrjet më të larta të shtetasve në Shqipëri, Polonia ka pasur rritjen më të madhe me 38.9%, ndërsa uljen më të ndjeshme e ka patur Zvicra me 1.2% krahasuar me janarin e 2019-s. Sa i përket qëllimit të vizitave në Shqipëri të shtetasve të huaj, vendin e parë e zën ato personale dhe vendin e dytë e zën ato për qëllime pushimi apo vizita tek të afërmit. Presidenti i Selbis